Duke qenë se bëhet fjalë për këtë takim ndër qeveritar mes Shqipërisë dhe Kosovës, kemi ftuar një përfaqësues nga Shqipëria dhe nga Kosova, Enver Bituçi, analist politik, dhe Xhep Det Pozhari, gazetar në Kosovë. Përshëndetje të dyve, kënaqësi që ju kemi sot. Le ta fillojmë me pyetjen kryesore, ndoshta është ky momenti kur ndryshojnë kursin e përplasjes dhe vendosen në dy drejtza paralele që shohin me të njëjtin vizion Edi Rama dhe Albin Kurti, apo kemi të bëjmë me një show propagandistik? E duhet për të dy këtë pyetje, kështu që fillojmë nga miku atëherë, nga zoti Pozhari. Përshëndetje për të gjithë ju, dhe ju vetë theksua se kohët e fundit nuk është parë në një klime mirë për të dy kryeministë, nga një herë është tyar për shtypja që zoti bashkëpunimi të zotin Puqi se sa me zotin Kurti, në dërkohë që në takimin e pasur zoti Kurti në Shqipëri i pritur nga zoti Rama, pati deklaruar se më rëndësishme se somini Shengeni Balkanik është makro Shengeni Shqiptar, në të marveshe i shonë në këtë frynë, pra është paralemruar se sot do të në mbledhje në 7 mbledhjeve të dy qeverive, do të ketë marveshe për sigurime shoqërore, për të nëcuat edhe në kronikën tuaj që do tjetë edhe marveshe për lidhje qëndrimin 5-10 me një aplikim të thjesht. Marveshe tjetër që është paralemruar është për procedurën e njohjes diplomave, pashtu memorandumi mirëkuptimit për studimin dhe rehabilitimin dhe ndërthimin e segmentit tek-rrudhor Durrës-Prishtinë, si dhe sigurimet shoqërore Shqipëri-Kosovë që ja mundësojnë qytetarëve që kanë dhënë kontributin në Shqipëri të gëzojnë pensionet e tyre. Pra, janë marrëveshje të mira shikuar kështu me sy, po sa do realizojnë praktik kjo mbetet të shihet, veçanërisht në rrethana kur ne nuk kemi një përvojë të mirë të zbatimit të këtyre marrëveshjeve në të kaluarën, përkundrazi asarimet e raporteve midis kryeministrave shqiptar nuk është që ndodhin për herë të parë, sepse kishim një asarim të tillë edhe në rastin kur kryeministër ishte zoti Aradinaj, megjithëse zoti Rama i ka më të lehtë të bashkëpunoj vetëm kur kryeministër ishte zoti Thaçi, atëherë gjente një gjuhë komunikimit, bashkëpunimit më të mirë, jo sa i përket qeverisjes, po si do që tjetë interesave të tyre që mbetin mbesin e një. E qartë, zoti Bytyçi? Nuk dhe njësëm të gjionë zoti Bytyçi? Do të kemi një vështirësi të vogël teknike në këto momente, jemi mësuar, kam përshtypjen, jemi rregjur me vështirësi teknike të cilësisë së internetit, megjithatë djemt tan po bëjnë një punë. E rëndësishme është të merren vesh përfaqësuesit e dy qeverive në Elbasan më në fund dhe të zbatojnë marrëveshjet që tashmë i kanë nënshkruar ato që do të nënshkruajnë sot. Dhe sigurisht gjatë takimit të fundit në Tiranë midis dy qeverive u nënshkrua edhe një themi marrëveshje e cila caktonte kuvendet e të dy vendeve për të mbikëqyrur pikërisht mbarvajtjen e këtyre marrëveshjeve, pra kuvendit të Shqipërisë dhe kuvendit të Kosovës. Po interesante është që do duhet të jetë edhe kuvendi i Serbisë ai që do të vazhdojë të mbikëqyrë marrëveshjen e Ballkanit të hapur, një marrëveshje e promovuar fort nga Shqipëria dhe e anatemuar po aq fort nga Kosova. Ndërkohë, nëse nuk e kemi zotin Bytyçi, do doja të i riktheshim zotit të Pozhari me një tjetër pyetje pikërisht për çështjen e Ballkanit të hapur, nëse ka ndryshime në kursin dhe qasjen e Kurtit ndaj këtij projekti. Si mund këtë ndryshime në qasjen dhe këti projekti që janë destinuar të shkuar dhe ka pasur iniciativat e tila dhe në të kaluarën, mirë po për deri sa nuk shikohen qartë se cilat janë përfitimet e shkuar. Atër të pjotë të se kishë një të kam përshtypjen që nuk po dëgjohen zoti Pozhari. Në Ballkan dihet e qartë se interesi i Serbisë është të ketë daljen e det. Ju edhe më herët e prezantua se tashmë ajo i ka të gjitha privilegjet e arritura në Shqipëri në falje bashkëpunimit me zotin Rama, pa kërkuar falje ndaj asaj që ka ndodhur në Kosovë. Dihet që është një proces politik i ndjeshëm, siç është dialogu, dhe që duhet të ketë një epilog herët avon, dhe lehtësimet e tilla të Serbisë vetëm sa e përkthejnë, ajo është dëshmuar edhe në të kaluarën se çdo tolerancë është bërë asaj nuk e ka përkthyer në praktikë në raport me Kosovën si një mirëkuptim të shtuar apo një vullnet. Ka marrë çdo tolerancë shqiptare si një dobësi dhe ka bërë që të bëhet akoma më
sulmuese ndaj interesave dhe dashakeqe ndaj interesave të shqiptarëve në rajon. I rikthehemi zotit Bytyçi, kam përshtypjen e ka dëgjuar edhe pyetjen e dytë, por mbi gjitha për të parën do donim një koment fillimisht. Zoti Bytyçi, fjala për ju. Sa i përket mledhjes së sotme të dy qeverive, që është shtata në radhën e saj, janë nënshkruar diku mbi 70 marrëveshjes midis të dy vendeve. Në fakt, nëse do të bënim një bilanc të zbatimit marrëveshjeve, nuk do të kemi një realizim për 80% të tyre, çka do të thotë që mledhjet e dy qeverive midis Kosovës dhe Shqipërisë në përgjithësi kanë qenë dhe mbeten mbledhje formale, një show politik me qëllim që të shitet patriotizëm, sidomos nga pala e Tiranës, dhe përpasoj nuk ka një efektivitet të vazhdueshëm ose të spikatur. Do të thosha që mbledhja e sotme është një mbledhje që me një kujdes dhe me një regji të tillë, njësoj si mbledhjet e para, që të ushqej tek njerëzit një lloj imazhi dhe propagande se midis të dy vendeve është gjithçka në rregull, se midis dy vendeve nuk ka asnjë problem politik dhe njëkohësisht problemet e tjera praktike në marrëdhënie shtyre, por e vërtetë kishte problemet midis Kosovës dhe Shqipërisë gjatë të gjithë këtyre viteve, për i 5-6 viteve kanë qenë probleme shumë të mëdha, e tha dhe kolegu nga Prishtina se përveç se me zotin Thaçi, zoti Rama nuk ka patur marrëdhënie korrekte dhe normale me asnjë prej homologëve të tij në Prishtinë, përpasoj edhe situata e marrëdhënieve midis të dy vendeve është një situatë në një pikë më të vështirë dhe më të ulët gjatë historisë shtetit pavarur të Kosovës. Ajo çfarë e rëndon më shumë situatën ka të bëjë me faktin se Shqipëria është angazhuar dhe involvuar shumë në marrëdhënjet e saj me Serbinë, me gjë që ka vështirësuar marrëdhënjet me Prishtinën për shkak se ka vështirësuar dialogun dhe sidomos pozitën e Prishtinës në raport me dialogun me Serbinë. Një marrëdhënie e tillë midis Tiranës dhe Beogradit ka bërë që Prishtina të ndjehet e izoluar dhe madje të izolohet në një farë mënyrë. Ka bërë që Serbia të rehabilitohet dhe madje të krijojë një epërsi të padiskutueshme morale dhe politike ndaj Kosovës në dialogun dhe vendimmarrjen që duhet ndalemi ndërmerret. Ndalemi pak tek kjo. E vërtetë, ndalemi pak tek ky moment. Në fakt kam një pyetje për zotin Pozhari, sa i takon aspektit ekonomik, sepse ekonomia është në thelb të shumë marrëveshjeve, sigurisht të shumë aleancave. Marrëveshjet e deri tanishme, të paktën kanë pasur një qëllim të përbashkët edhe strategjik sa i takon edhe eliminimit të barierave tregtare mes të dy vendeve. Ndërkohë që e njëjta gjë ndodh edhe sa i takon Ballkanit të hapur, domethënë do kemi një përplasje, a jemi duke ecur si dy dreza paralele që po bëjmë takime kot apo do të kemi një marrëveshje ndoshta jo tani po më vonë ku do të unifikohen le të themi këto dy strategji të ndryshme ekonomike, di që Kosova është jashtë Ballkanit, Open Balkan, iniciativës Open Balkan. Shikoni, edhe procesi Berlinit parashet shumë marrëveshje dhe sa i përket të bashkëpunimit edhe kolegu nga Tirana ta shumë pikpamje që ne ndoj të njëjtat. Pra, gjdo njeri që është racionale kupton se në këtë rast zoti Rama është duke hedhur hapat e gabuar në drejtim të realizimit të objektivat e ti, nuk duat besoj që ai më i afër të ndjehet me zotin Vuçi se sa me zotin Kurti, po bën mirë që ta dëshmoj se paku duke e ngritur përqindjen e realizimit të marrëveshjeve në praktik që i realizon me Kosovën, unë jam i prirë nga ideja që duhet të ketë një makro Schengen shqiptar, të shohim ne si kam interesat tona se cilat janë dhe me pas të vemi në diskutime me fqinë tonë, sepse objektivat e tyre janë të qarta. Dërsa në një situatë kur ne kemi problemi jo ekonomik në Serbim, jo vetëm ekonomik, po e kemi mbi gjitha politik. E kam fjallën si Kosovë, zoti Rama duhet të dëshmojnë se e një problem në Kosovës më herët sa viti 2000, pra të mos në krijoj përshtypjen se e ka marrë vesh se në cilën anë ku vizohet Shqipëria me Kosovën pas viti 2000. Kështu si në këtë kuptim është mirë që
nga këto takime që do të jenë sot, edhe zoti Rama dhe zoti Kurti të jenë më të qartë, mos të bëjnë konfuz opinionin. Dorën zemër kur ishte zoti Rama në vizitë në Kosovë, ishte më thumbus me mediatikat që ka si para preferencë të tij që të bëjë show mediatik, ndërsa zoti Kurti ishte më i përmbajtur ndaj thumbave dhe kritikave, sepse mbi të gjitha tregoi se është interesuar që mos të interferohet në marrëdhëniet e tyre ndërpersonale, të imponohen edhe në marrëdhëniet ndërshtetërore. Po sidoqoftë që tjetë, mbetet e vërteta se në mes sa i përket një Shengeni Balkanik, atë nuk e kam përkrua dhe shumë shtetet tjera të Balkanit, dhe zoti Rama po thuaj se kam bjetur zërat vetëmor me zotin Vučić. E vërtet është kjo, dhe duket se është pikërisht në diskutim edhe për shkak të pozitës politike të zotit Zaev në Maqedoninë e Veriut. Megjithatë, pyetja e fundit për të dy të kam përshtypjen është thelbi. Tirana zyrtare përgjatë 3 dekadave të fundit ka luajtur një rol të rëndësishëm në rajon, por duket se e ka humbur hegemoninë e saj, veçanërisht në raport me interesat e shqiptarëve për te kufive të Republikës. Dhe projekti Open Balkan në krahasim me marrëveshjen dhe takimet dypalëshe të qeverive, mbledhjet e përbashkëta të qeverive, siç quhen, duket se kanë interesa të kundërta. Pyetja është, kë do të zgjedhë Shqipëria, Kosovën apo Serbinë, në vlerësimin tuaj, në momentin që kemi dy qasje të papajtueshme me njëra tjetrën? Filloj me zotin Bytyçi, më pas zotin Pozhari. Nëse ndjekim linjën e zhvillimeve të tyre viteve të fundit, ne nuk mund të nxjerrim ndonjë përfundim tjetër përveç faktit se qeveria shqiptare është e predispozuar maksimalisht të bashkëpunoj me aktor dhe faktor të tjerë në rajon përveç se Kosovës. Unë mendoj që marrëdhëniet e ngushta të Shqipërisë me Serbinë, të Tiranës zyrtare me Beogradin, janë marrëdhënie specifike të ndërtuara mbi bazën një platforme, skenare dhe regjie, e cila e parashikon edhe dëmin e madh që i shkakton marrëdhënieve të Shqipërisë në Kosovë. Dhe asgjë nuk ndodhë rastësisht. Mendoj që kjo politikë do të vazhdoj edhe në të ardhmen, sa po që zoti Rama do tjetë në krye të ekzekutivit shqiptar, për faktin se zoti Rama është një udhëheqës autoritar që vendimet i merr i vetëm, pa konsultime madje, jo pa vendim marrje të përbashkët. Në kemi parasysh se Open Balkan ka mbi 2 vite që ka filluar, ose 2 vite po temi që ka filluar, e pak më shumë, dhe deri më sot asnjëherë nuk është paraqitur asnjë projekt, asnjë projekt ligj apo projekt vendim për të, nuk është raportuar në parlamentin shqiptar që për ecurin e këtij procesi. Kjo ka ndodhur për shkak se zoti Rama i ka marrë vetë përsipër të gjitha përgjegjësitë dhe madje edhe në publik ai përgjigjet që në mënyrë individuale për një iniciativë të tillë individuale. Kjo do të thotë gjithashtu se ai është i vendosur të shkojë deri në fund veprimtarisë që ka nisur për bashkëpunim të ngushtë të hapur me çdo aktor tjetër, madje antishqiptar në rajon, në vend që të bashkëpunojë me faktorin shqiptar, para së gjithash me Kosovën dhe me aktor të tjerë të vendeve të rajonit, siç është Kroacia, Bosnjë-Hercegovina, Malizi, pra në drejtimin perëndimor të vendit tonë. Kësisoj unë nuk shoh asnjë lloj perspektive se do të ketë diçka themelore esenciale në zhvillimin e marrëdhënieve midis të dy vendeve. Edhe sot në Elbasan jam i sigurt që ato marrëveshje që do të nënshkruhen janë marrëveshje kozmetike dhe jo përmbajtësore. Përmbajtësore për mua është heqja e trarit në Kalimash, është heqja e kufirit dhe lëvizja plotësisht e lirë midis të dy vendeve, është heqja e doganave dhe balancimi i politikave fiskale midis të dy vendeve me qëllim që të hapet rruga një zhvillimi dhe një marrëdhënie ekonomike njësoj si në vendet e Bashkimit Evropian, gjë që nuk do të bëhet sepse zoti Rama do të zbatojë skemat serbe në marrëdhëniet rajonale. Kuptoj. Ndërkohë, zoti Pozhari? Unë mendoj se zoti Rama duhet ta ketë marrë mesazhin se votuesit në Kosovë nuk janë si në Shqipëri,
Pra tek ne ka një emancipim ndryshe, ne vlerësojmë politikanin i cili i mban premtimet dhe dim të ndëshkojmë ata të cilët nuk përmbahen në ato që ka ofrojnë për votues. Vetë ndryshimi sa i përket votave nga 14 shkurti deri në 8-tor dhe 9-tor tash kur ishin zgjedhjet lokale, tregon se këtu ka një vetdije e qytetarëve dhe s'mund të zoti Rama të vjen një ide të tij në mënyrë autoritare ta shes të paktën në Kosovë. Ndoshta kjo mund të funksionojë me mekanizmat që ai i ka zgjedhur, qoftë me patronazhe apo qoftë me kapje të votës në Shqipëri, po kjo nuk i pin ujë në Kosovë. Kështu që në me këtë rast e kështë zhur rastin që dhe partit tjera opozitare të merën më shumë me çështje të cilat kanë të bëjnë me interesin bashkë shqiptarë se sa me vetë vetën, mos të lëmë për shtypjen se më të rëndësishme e kanë se kush do tjetë në këpyje se sa se si janë duke jetuar shqiptarë dhe që anërështë për palë një pushtetit e Zotit Rama që për herë të tretë është në qeveri, dhe mendoj se duhet kjo demokraci urej që të jetë si prynë që do të shtrijet edhe në Shqipëri. Mirë, ju falenderojmë shumë për kohën dhe gjithçka që ndatë me ne këtë mëngjes, urojmë ditë mbarë. Ju përshëndesim.